përmes një deklarate për mediat nga Selia e Partisë Demokratike, ish deputetja e Partisë Demokratike, Dhurata Çupi, reagoi mbi investigimin e BRIN mbi shpërndarjen e ndihmave gjatë karantinës nga qeveria. Çupi e konsideroi shokues investigimin, ndërsa theksoi se qeveria ka prekur fundin. Edi Rama premtoi se asnjë familje në nevojë nuk do t'i mungon të thesi miellit, por gazetarët kanë zbuluar se ky ishte mashtrim. Thesi miellit u zhduk nga pakot e Ministrisë së Mbrojtjes dhe u zëvendësua me 2 kg hurma arabie, u shpreh Çupi. Qeveria e Ramës ka prekur fundin. Ajo ka vjedhur thesin me miell në ndihmat e shpërndara për familjet në nevojë gjatë kohës së karantinës dhe ka zëvendësuar atë me hurma arabie. Investigimi i dy gazetarëve kurajoz, i publikuar nga rjeti investigativ BIRN, është shokues. Qeveria e përdori pandemin për të vjedhur edhe bukën e gojës, të atyre që në kuptimin më drejt për drejt fjalës vuajnë për një copë bukë dhe flenë me barkun bosh nga skamja. Edi Rama premtoi se asnjë familje në nevojë nuk do t'i mungonte thesi i miellit, por gazetarët kanë zbuluar se ky ishte mashtrim. Thesi i miellit u zhduk nga pakot e Ministrisë së Mbrojtjes dhe u zëvendësua me 2 kg hurma arabie. Ky është veprimi më i ulët që mund bëjë një qeveri kundrejt qytetarëve të vet më të pamundur. Të vjedhësh thesin e miellit do të thotë se nuk ka mbetur më asnjë gram humanizëm te kjo qeveri dhe se babzia për t'u pasuruar duke vjedhur bukën e gojës të më të varfërve në ditën e tyre më të keqe është i vetmi motiv për qeverinë e Edi Ramës. Edhe tendri urgjent për ushqimet e Ministrisë Mbrojtjes, që ne kemi denoncuar publikisht dhe kemi kallëzuar në SPAK, ka qenë vetëm një mekanizëm për të vjedhur. Jo vetëm që në kohën e tendrit urgjent, magazinat e rezervave të shtetit ishin plot, por këto ndihma që ju dha një kompanie të paracaktuar maqedonase nuk shkuan kurrë tek njerëzit nevojë. Nga SPAK nuk ka akoma asnjë përgjigje për këtë vjedhje skandaloze me ndihmat ushqimore për qytetarët shqiptar në kohën kur ata kishin më shumë nevojë për to. Pandemia u mësoi shqiptarëve një mësim vlefshëm. Rreziku më i madh për qytetarët nuk vjen nga Covidi. Ndaj ti mund të mbrohesh me masat e duhura. Rreziku më i madh për ekonominë e çdo familje është Ramavirusi. Ai vjedh me çdo tender taksat e shqiptarëve, vjedh ndihmat, fut dorën hajdute tek thesi i miellit. Vaksina e vetme në këtë virus të rrezikshëm është largimi me votë i Edi Ramës dhe qeverisë tij të dështuar e të kalbur nga korrupsioni. Vendit i duhet ndryshim dhe një qeveri që punon me ndershmëri dhe i shërben interesit publik.